Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me emisionin On Time në televizionin Koha, sonte me kërkesë, pra do të diskutojmë me Selver Xhamailin, ushtrues detyre mifti i miftinisë të Tetovës, pasi që kemi qenë dëshmitar të disa ngjarjeve dhe ndodhive që kanë ndodhur së fundmi në miftininë e Tetovës dhe për ta sqaruar këtë punë sonte kemi të ftuar në studio me kërkesë të tij zotrin Selver Xhamaili, ushtrues detyre mifti miftinisë së Tetovës. Mirëmbrëma dhe mirëserdhë. Mirëmbrëma dhe mirësu gjetëm dhe ju falenderoj që pranuat që të jemi bashkarisht në këtë mision. Faleminderit për juve që erdhët. Atëherë fillimisht do kisha dashur që t'ju pyes se çfarë realisht po ndodh në miftininë e Tetovës. A mund të na shpjegoni në detaje gjitha këto ndodhi që ka ndodhë pra kove të fundit? Kemi pas edhe disa deklarime publike të ish miftisë të Tetovës nga miftinia. Çfarë realisht ka ndodhur prema? Tani, mendoj që parafërsisht opinioni disa gjëra i ka të qarta, po ndoshta nga këndvështrimi jonë, me që ne nga fillimi i këtyre procedurave vendosëm që të bëjmë durime dhe sabër, të heshtim, mos bëhemi pjesë e debateve mediatike, për të dhënë hapësirë që në mënyrë profesionale, institucionale dhe në mënyrën më të mirë të bëhet pranim dorëzimi i kësaj detyre, megjithatë nuk ndodhi. Pra, realisht me 8-11 muaj 2023, ndodhi një shkarkim i ish muftiu tani më, dhe vendimi i cili doli nga riaseti nuk u pranua, u refuzua dhe vazhdoj të qëndroj në zyrat e muftinisë edhe sot e kësaj dite. Realisht, mbrenda kësaj kohë, këndodhë shumë gjëra dhe pavarësisht pritjeve që një ditë do të ndodhe pranim dorëzimi në mënyrën ma dinjitoze dhe ma njerëzore, si që në ka hije dhe si që duhet të bëhet, ajo nuk ndodhe. Momentalisht, situata është e tillë që të gjitha aspektet juridike dhe të drejtet për të ushtruar detyrën e muftisë janë në anën time, megjithatë bllokohemi në hyrje të zyrave të muftinisë. A është i jashtëligjshëm, zotëri Xhamaili, qëndrimi i zotëri Qeninesimi në zyrat e BFI-së? Padyshim që është i jashtëligjshëm, me që për të ushtruar detyrën mufti, starti ose fillimi ose autorizimi vjen nga organet më të larta të Bashkisë Fetare Islame, si që është riaseti, dhe të drejten për të ushtruar këtë detyrë, meret jepet nga anë e riasetit dhe reisit një autorizimi quajtur murasele. Në mbledhjen me 8-11, ki dokument, dhe më thonë, a ki autorizim për të ushtruar detyrën mufti është tërhequr nga ona e reisit dhe është votuar në riaset, ka kaluar edhe në organin më të lartë që është riaset. Për e ti momentit, dhe më thonë, çdo qëndrim në zyrat e muftinisë është i jashtëligjshëm. A i keni procesu këto dokumentacionet pra në organet gjithësora, a ka dhe vendim të gjykatës për këtë çështje? Por, si ankesa, ma ish muftiu, është ankuar një 5-6 lëndë, duke menduar se ish bërë pa drejtë, dhe të gjitha ata ankesa që i ka bërë, të gjitha i ka humbur në gjykin administrativ, por edhe në instancët e tjera, si që është edhe në gjykatën e Tetovës, kishte një vendim me 3 janar, që ishte kërkesë e Bashkisë Fetare Islame për lirimin e zyrave, kishte një gjykim aty që nuk mund të largujmë nga zyra, përshka këse akoma qëndronë emri i ti në regjistin qëndrorë. Me gjithate, me 18 janar, gjendja në regjistin qëndrorë ndryshonë, pra prej ati momenti, në regjistin qëndrorë qëndronë emri im, dhe me të gjitha kompetencat që ti afron ki vendim janë në anën time. Duke filluar me përdorimin e vullave, me nënshkrimin në institucionet tjera,
dhe të gjitha të drejtat dhe ingerencat që i takojnë një ushtruës detire të muftinis. Së fundmi keni pas edhe një takim me imamet, me hoxhallaret e Tetovës. A flet edhe kjo në lidhje me atë se nga rreshtohen faktikisht imamet dhe hoxhallaret tetovar? Sa është numri që ju mbështet juve dhe sa është numri që ndoshta e mbështet zotrin Qenin Esimi? Tani, takimi me imamat ne bëm qëllimisht për shkak se thirej se shumica imamave janë ndej, janë këndej. Ne takimin imamat që realizuam me 15-in e këti muaj, kishim prezent 114 të punësuar në muftinin 114, të cilët edhe kanë depuruar edhe në shkrimin e tyre në atë takim. E sa është në numëri për gjithë shëmi imamve? Përësish është 150-160 është, ka edhe me kështu me honorare dhe me punë të regullëta. Por edhe një numër i konsideruashëm, 15-20 imamve në kanë shkru që përshka që si jemi të zonë nuk kemi mundësi të marim pjesë, kështu që pjesët dërmuese e imamëve insistojnë që të përfundoje sa më shpejt kjo situatë, përshka këse është një situatë të jetërante, është një situatë krize, përshka këse ne për para nesh kemi aktivitete që duhet të realizohen në kohë të caktuar, si që është përgaditja për muajnë Ramazanit dhe vëqenërisht përgaditja për aplikimin e vizave të haqit, me që nga të tova mbi 400 haqi duhet të uthtojnë në haq, a përgatitja duhet të filloje që tani, për arsye se marveshjet edhe procedurat në Arabinë Saudite e kërkojnë më përpara të realizohen. Para se të shkojmë tek pyetjet tjera, a mund fillimisht prat në tregoni se pse ka ndodhë shkarkimi i zotrit Qenin Esimi, ka pas ndonjë shkelje apo ka ardhur vetëm si pasojë ndryshimeve të zakonshme? Nëse besoj që opinioni e din që në zgjedhjet për rejs, rejsi i fundit që është aktualisht, ne kishim kandidat edhe Qenin Esimin, kandidat për rejs. Por rezultati ishte prej 21 votave sa ka rejaseti antarë, 18 vota ishin për rejsin aktual dhe 3 vota për muftiu në shkarkuar të animat. Keni qenë edhe jo kunder atëherë? Jo. Zotrit Nesimi që... Jo, unë kam qenë bashkë me muftiu në shtipit, ishim vetëm ne di që ja dham vota. Zotrit Nesimi? Po, dhe e vetja 3 vota, në më thonë, ndërsa 18 votohen për rejsin aktual. Nga ki moment, në më thonë, kjo humbje nuk u menaxhohen si duhet, po për këtë arsye, mbas disa muaj, filloj një loj bojkoti i ish muftijot ndaj rejasetit, duke mos u përgjigjur në thirjet që bërë, duke mos i koordinuar punët. Për shembul, ka disa e-maili që rejaseti kërkon nga muftijot që të jepen shpjegime rreth procedurave të disa vakufeve, si që është punët e vakufit e Arabat i Babatis, që edhe e njohër të kjo ndërtesa jukëpoja që qëndronë aty, dhe përgjigje nuk kishte, nuk kishte përgjigje. Pastaj, ka pas disa iniciativa për destabilizimin e BF-së për disi, që nuk kupton një kërkes, një levizje, një iniciativ për shkarkimin e rejisit aktual. E gjithë kjo ishte si rezultati i mlefit të asaj që në zgjedhje humbim proporcionit 18 me 3. Dhe iniciativa që unis nga vetë Qenin Esimi për shkarkimin e rejisit, për ne ishte e papranueshme për shkak edhe të metodologjisë së punës që e mendoheshte se si ta shkarkoj, edhe përshka këtë njerëzive me të cilët bashkëpunante. Ishte kulminante që ne, kur them ne bashkë me muftijun e shtipit që ishim ata që e votuëm në zgjedhjet e fundit, ne për ne ishte papranueshme metoda që thonte se kur ne i themi se si da realizojmë këte, kur nuk ka zgjedhje për rejs, në thoshte, është kolegë kjo punë, do di rahume, do di blejme dhe edhe do realizohet. Për ne ishte papranueshme. Në këtë mënyrë është shpre zotrin Esim? Tipike kështu, veti 4 të i kemi qenë
në një takim kur e ka thënë kështu, dhe kështu pika e fundit që ne nuk mund të vazhdojmë. Nuk do kisha dashur që edhe publikisht taftojmë zotrin Nesimi që të vjen edhe ai këtu për ta thonë versionin e vet se si ka ardhur deri te kjo mos marveshe, po te kjo pun. Megjithatë do kisha dashur të shtoj se gjitha këto pra që i thoni ju në paraqitjet publike i ka kontestu zotrin Nesimi. Disa herë mbante edhe disa dokumente në dorë, të cilat ish fashte dhe i spjegonte. Si do t'ja bëni tash? Si do të tentoni ju që të hyni në zyrat e BFI-s, pra ku pretendoni se e keni mbështetjen e BFI-s dhe vendimin për qenë mifti miftinisë të tokës? Ne në takimin me imamët që patëm javën e kaluar, e diskutuam këtë çështje dhe imamët që ishin prezente ishin një zëri që mbledhja e arshme duhet të mbahet në lokalet e muftinisë. Më thonë, është kërkesë 114 të punësuarve në BFI që mbledhja arshme duhet të mbahet në lokalet e muftinisë. Më thonë, tani më nuk është vetëm kërkesë e imja. Dhe tani se si do realizohet, ne me kërkesë të imamëve do të bëjmë ftesën që të takohemi përsëri në lokalet e muftinisë, duke i lajmëruar të gjitha institucionet për këtë vendim. Dhe njëkohësisht ne kërkojmë nga të gjitha institucionet, që të marrën masa për këtë, për shkak se neve situata na shkon drejt një krize. Nuk ka në botë që ndodh kështu, duke janë shkaluar të gjitha institucionet dhe të gjitha ligjet, për shkak se ju dini shumë mirë, besoj që edhe opinioni e din, muftiu shkarkuar nuk është i punësuar në Bashkinë Fetare Islame, dhe më thonë, në marrëdhënie pune është në Universitetin e Tovës, në Fakultetin Filozofik, dhe më thonë, me orar të rregullt, dhe më thonë, është i rregullt në punë, dhe nga 2015 dhe deri vitin e kaluar, paralel ka mbajt di punë me orar të plot, që nuk është as morale, as juridike, në këtë momentin, dhe më thonë, një person me di punë të rregullta, reziston të lëshojë zirën një personit që është puna ime, që i ka vetëm një punë dhe tani me këtë blokash ngelish edhe pa asnjënën. Këtu mendoj që kanë punë shumë inspektorate, është inspektorati i arsimit të shoha që profesori i rregullt që është në Universitetet e Tovës, në Fakultetin Filozofik, sa qëndronë të nxënësit dhe sa orë qëndronë në muftini, është inspektorati i punës do të marrë masa si një person me di punë të rregullta, me orar të plot, ka mundësi ti ecë. Pastaj edhe institucionet tjera që dajnë drejtësi dhe mbanë siguri, besoj që duhet marrën masa që kjo punë të marrë fund, përshkak se insistimi i imamëve është që ne duhet të fillojmë me punë në lokalet e muftinisë, për arsye edhe pak më parë që i përmenda që kemi shumë punë urgjente që duhet bëhen. Të kjo dhe ndërlidhëm të punë e haxhinve, pra që duhet është afati tash thujes edhe pak për në afron Ramazani, si do të shkon kjo procedur, faktikisht? A janë të vlefshme vullat të cilat ti posedon tani zotri që një Nesimi dhe është i vlefshëm në shkrimi i ti kundrejt të shteteve të Arabisko dhe duhet të shkrimi? Jo, absolutisht jo. Ka me vendim të riasetit vullat që vullat e vjetra janë të anulluara, dhe më thënë janë të zhvlerësuara, që edhe mesaj di unë ka është edhe vepër penalet, përdore është vullat të cilët janë të anulluar. Vullat e reja janë, veç nevena janë dorëzuar, dhe para se të viktu në studio, kishe një kërkes të një imamit, që ju i doshte një dokument urgent, një farefisi ti ka ndruar jetë në Gjermani dhe për ta sjellë këtu i duhet një dokument për ta vërtetuar se ka vend vore në fshatin e ti. Tash, kësisoj dokumente që disa ditë unë jam duke nënshkruar në për xhamie dhe në për vendet ndryshme, jo ku duhet ti nënshkruaj në zyrat e muftinisë. Brenda kësaj kohë kemi bërë transfer disa vakufet të cilët donatorët tanë kënë lënë vakuf, a dashti në shkruj në përzyra notarije, në përzyra të avokatve, e jo në zyrën ati ku duhet në nëshkruje. Më thënë, as vula, as në shkrimi, nuk janë valide të cilat është duke i bërë, por që duhet rrisht institucionet tonët që duhet të manë rendin edhe drejtsin edhe të ndjekin këtë punë, neglizhojnë edhe vënohen. Kur ka qenë kontakt juaj i fundit me zotrin Nesimi? Si ka qenë pra raporti juaj
do shta dhe maherët, para se të vi puna deri... Po ne, të gjithë neve na njojnë e din që ne kemi qenë shok të afërt, mund nuk e fshejmë, është duke filluar nga viti i parë shkollë të mesme, ne kemi qenë me një klasë, me një banesë, me një bankë shkollë kemi qenë, shumë projekte kemi bërë bashkarisht. Në 2015-ën për kandidatë si mufti isha i propozuar edhe unë, por unë u tërhoqe duke marrë parasysh se mikun e kam kandidat për mufti, edhe madje edhe kam depunuar edhe një deklaratë me shkrim, për arsye se e kam shokun kandidat për mufti, unë e tërhiqem nga kjo, është depunuar deklaratë edhe në muftinit të Tiranës edhe në arkivin tim. Pastaj tani kur erdh momenti i shkarkimit dhe emrimit tim, ta them drejtën, unë kam prit që qanimesimi do gëzohet për mu si mufti i ashëm, ashtë sa jam gëzuar unë në 2015-ën, kur shoku im është bërë mufti. Unë këtë kam prit, absolutisht nuk e kam paramenduar se mund të ndodhe kështu, mund të ndodhe kështu, as pak se kam prit që mund të dalë shoku im edhe të flasim me fjalë ofenduese ndaj meje. Kjo ka qenë e papritshme, e çuditshme, e pashpjegueshme, nuk kam, nuk di si ta them, do të thënë, ka qenë e trishtueshme për ne një dalje e tillë. Për fund, për njerëzit, do të thënë që nuk ju njohin, kush është Selver Xhamaili? Unë gëzojmë që më bënë këtë pyetje, megjithëse ne të dëvojmë është e vogël, ne njemi, por pranë një arsye, që në fillim kërë bojë mërimi, dikush din të thonë të se ja e kanë dërguar nga Shkupi, nuk është i të to, ose ndekë ndekë. I lindur, Selver Xhamaili, më shatin Vejc, shkollën fillore në Istikbal, paralelisht kam kryer hivzin, mësimin e Kuranit përmesh të Molla Mahmuti Hoxha Joni Njohër, për tani më indje, përstaj medresen një Sabeu në medresen Shkupit, regjistrohem në Fakultetin Teologjik Sarajev, por për shkak luftës 92-shën transferohemi në Turqi, kam diplomuar Fakultetin Teologjik në Turqi, përstaj me një herë sa jam këthirë nga studimet, pak kam qenë një 4 muaj punësuar në katodin tim, në fshatin Vic, dhe nga 97-a, deri 2017-ën, kam qenë imam Mualim Vajiz në lagjen Dranoves, të gjemija Dranovesit, dhe nga 2017 jam drejtor për diaspor në pranë rjasetit bështis fetar islame, deri me 8-11, kër e mërojmë në këtë dytyrë. Ndërko, mbrenda kësa i kohë, magistraturë dhe doktoraturë, kam kryrë në Universitetin e Shkupit në Institutin Historisë. E qëfar premtoni ju ndryshe me marjen në funksion, faktikisht me udhëheqjen e miftinisë të Tetovës, a premtoni më shumë transparencë në këtë institucion? Cilat do të jenë ndryshimet që njerëzit mund të presin nga ju? Normalisht që ka mundësi të marim modelet të ndryshme të punve, që për të ndërtuar edhe një ide edhe një projekt më të mirë për në të ardhmen. Numër një, transparenca në shumë sfera ka mungosur, që duhet bërë. Për shembull, vitin e kaluar të gjithë muftinit... Do t'ju mbajmë përgjegjës për këtë fjallë? Këtë e them me përgjegjësi. Vitin e kaluar të gjithë muftinit prezentuan në vefaqet të tyre hyrje daljet për muajin Ramazan, për pagesat për kurban, përveç muftinisit të tovës që nuk i shfaqë. Më thonë, mungesën e transparencës duhet të rikëthirë edhe në muftininë e Tetovës. E dyta, që unë është si lëshim që duhet bërë, në figura, personaliteti i imamit nuk e ka pas vendin e merituar në sy të muftinisë e Tetovës. Do të dhënë rëndësie dhe peshë më tepër, përshkak se të gjitha aktivitetet, të gjitha punët. Ndryshë thonë, imami është një promotor i organizimit të jetës fetare në kuadrë të muftinisë, do të dhënë hapsire dhe peshe dhe më tepër, pa në shkëllore dhe pa lënë anësh edhe këshillet e gjamive që i bëjnë një punë jashtëzakonisht të vyeshme, duke e bëra dhe pa kompenzime. Të theme dhe kështu, infrastruktura e gjamive, institucioneve tonë në muftinit të Tetovës, besoj që është e rregulluar më mirë, tani duhet investuar në mbushjen e këtyre institucioneve me aktivitetet dhe punë
të rëndësishme, të vyshme, duke marrë në epicender, në qendër vëmendjes, punëtorët, imamin, muallimin, muezinin, vajzin, e kështu më radhë. Shembull, nëse një xhami e kemi të rregulluar bukur në aspektin fizik dhe ndërtimor, ajo duhet mbushur me aktivitete edhe duhet mbushur me punë. Unë ju falemderoj shumë, besoj disa tema të cilët ishin interesant për të diskutuar, vetëm se i prekëm, unë do kisha dashur edhe njëherë publikisht të aftojmë edhe zotrin Nesimi që të vjen këtu dhe për të dhënë versionin e tij në lidhje me gjitha gjërat që janë thënë dhe janë bërë deri tash në kuadër të miftënisë të Tovës. Faleminderit shumë edhe njëherë që na nderuat me prezencën tuaj. Gjithashtu edhe unë ju falenderoj. Të ndëruar shikues, ishte kjo një intervistë e shkurtër me zotrin Silver Gjemajidi, ushtruesi detyrës mifti i miftinisë Tetovës. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe bashkë miropafshim.